në një dosje ekskluzive të sigurua nga Gazeta Jeta në Kosovë, administrata tatimore pretendon se deputeti Milaim Zeka i ka ikur tatimit ndaj Republikës së Kosovës për rreth 80.000 euro. Raporti i hetimit pretendon se shmangja ishte kryer në mes viteve 2012-2017 nga dy bizneset e Zekës, Qendra Mediale Mozaiku i Kosovës dhe Ilir Krasniqi e Milaim Zeka OP. Gazeta Jeta në Kosovë ka zbuluar se raporti tashmë është dorëzuar në Prokurorinë e Shtetit, ku pret nisjen e hetimeve. I njëjti sqaron shumën e papaguar për tatimin në të ardhat personale nga bizneset e Zekës. Vetë Milaim Zeka në një bisedë për kallzo.com ka kontestuar konstatimet e ATK-s se ai i ka ikur tatimit. Në radhë parë po tham që as nuk i kam ikur shtetit. Kjo është një fabrikim absolut i prokurorisë edhe i hetuzve të ATK-s. E është skandaloze, është shumë tendencioze dhe është vepër kriminale nga ona e prokurorisë speciale edhe nga ona e hetuzve të ATK-s, që një raport i tillë final me ranë dorë të mediave para se me ranë dorën time. Në bisedë Zeka pretendon se ka disa dokumentacione që vërtetojnë të kundërtën e konstatimeve të ATK-s. Me datën 31.07.2017, unë kam kërku një vërtetim nga ona e ATK-s që nuk kam asnjë obligim ndaj shtetit. Kam deklaru në vitin 2012, 2013, 2014, 2015, 2016 dhe 2017, në total 492.269 euro e 81 cent, kam pos fitim gjatë gjithë këtyre vite 98.453.96 cent dhe i kam pagu shtetit 9.845.40 cent tatim. Ligji ATK-s ndër të tjera thot se edhe në rastet kur është lëshuar një certifikat e tillë, ATK mund të nisë hetime në periudhë prej 6 vitësh. Nëse këto borxhe konstatohen, Zeka thot se do i paguaj tatimet. Unë kam qenë në ATK në momentin kur më ke thirrti në telefon, edhe ju kam thonë atyne, dëgjoni, në qoftë të se vërtet është ndonjë borxh që e kam ndaj ATK-s, hajde ta bëjmë programimin. Ma bani një programim 3 vjeqar edhe po e paguj. Kështu që s'ka mas një problem, jam i gatshëm me pagu kur do që më thot ATK-ja. Me gjithë pretendimet e Zekës, ATK ka arritur në konstatimin se është kryer vepra penale e shmangjes së tatimit. Raporti është dorëzuar në prokurori dhe kjo e fundit nuk ka dhënë ndonjë detaj për rrjedhjen e procesit prej ditës kur është dorëzuar ky raport.